Ha, babi. Shumë i lumtur. Jam shumë, shumë i lumtur. Mbaron dita e dytë me emocione të forta për t'ia lënë vendin një tjetër moment interesant. Takimi të dy pjesëtarëve më të vjetra të familjes që kishin mbetur ende gjallë. Amaneti po përmbushej. 13 mars 2008 është një ditë e bukur në Stamboll. Nevruzi dhe Nadiri kanë mbritur që në mëngjes herët tek hoteli ynë dhe presin të nise në drejtim të një zone shumë të largë e quajtur Zonguldak në kontinentin Aziatik. Aty prehej trupi i Shahin Murës dhe gjëndej edhe pjesa tjetër e kësaj familje të madhe. Udhëtuar me një anije në detin Marmara. Kemi dalë nga Stambolli dhe po shkojmë tek vajzat e Shahin Murës. Pra ishim në pjesën europiane të Stambolli dhe tani po kalojmë në pjesën aziatike. Jemi gjithë stafi këtu në kërkim të vajzave të Shahin Murës. Dhe ndoshta sot pikërisht do të bashkohet. Shahin Mura nuk jeton më, por ne do të shkojmë pikërisht në vendin, në shtëpin ku ai ka jetuar për herë të fundit. Le të shikojmë se çfarë do të na presë aty. Megjithëse me pak orë gjumë, nuk mund të mos mahnitesh nga bukuria e brigjeve të Bosforit e të gjitha atyre monumenteve gjigante të arkitekturës. Udhëtimi me anije nga pjesa europiane e Stambollit e quajtur dikur Rumelia, në pjesën aziatike, Anatolia, është një mrekullim vete. Mendimet të shkrien me zvalve dhe her-her të fluturojnë tej bashkë me pulbardat që na shoqërojnë në udhëtimin ton. Na dukej sikur po shkonim për të zbuluar një tokë të re, njerëz të rinj. Tashmë jemi në Turqinë aziatike. Udha është të jetë e gjatë. Duket sikur s'ka fund, por kurioziteti të mban zgjuar. Tek tuk, rruga është e gjelbëruar dhe në përndalesa mund të shijosh aromën e luleve të kumbullës që sa po kishin qelur. Sa më shumë largohemi dhe qielli fillon të marë nuanca gri. Duke u afruar Zonguldakut, shohim dhe detin e zi. Është mbas ditë e vonë dhe me zi e kuptuam se kishim arritur. Më në fund, jemi në destinacion. Shiu që kishte filluar të bjerë të krijonte përshtypjen e muzgut të natës. Disa kilometra më tej, prapa maleve që rrethonin zonën, shtrihej Gjorgjia dhe Rusia. Ndalesa e parë ishte tek vajza e vogël e Shahinit, Rabia. Kemi udhëtuar për kilometra të tëra që nga Stambolli për të mbritur pikërisht në vendin ku dhe prehet edhe trupi i Shahin Murës. Do takojmë pjesën tjetër të familjes, ndoshta ky do jetë një nga momentet më emocionuese. Le të futemi brenda dhe pas pak do presim takimit mes dy familjeve, çka ka mbetur. Poli Shqip. Po annem, nanën ja mësua. Nanën ja. Nanën ja.
babam dinte, aneja dinte, nanaja tim e dinte. Senina, baba dhe një dinte. Shahin. Të dyja palët duan të mësojnë sa më shumë gjëra për njëri tjetrin, të shkurtojnë distancën 100 vjeçare, vetëm në pak minuta. Sa fëmijë? Unë, ja, dy djem kap e një qupë fisunë kam këtë. Ju pa ne janë në ndër, mërë veshë të ma. Po në të njëtë në krahin, jeton të dhe motra tjetër e Rabies, Fatma, e cila ishte njoftuar për mbritjen e Nevruzit dhe grupit të njerës të humbur. Por përpara se të shkonim tek ajo, kishim edhe disa ndalesa të tjera. Një nga pjesëtarët e familjes Mura, ose Dum, na kishte organizuar një takim me kryebashkiakun e qytetit Erli, Zotin Murat Sesli, patëm fatin të njihemi me vlerat historike të këtij qyteti turistik dhe të shpallim piknisin e një miqësie dypalëshe. Mësuam gjithashtu se edhe në këtë vend kishte mjaft shqiptar që kishin ardhur në periudha të ndryshme. Shtëpia e Shahin Murës, ku kishte jetuar gjatë momenteve të fundit të jetës, ishte një tjetër stacion interesant, por nuk do zgjaste shumë, dhe pak minuta më mbrapa, ishim në banesën e trashëgimtare së fundit, vajzës së Shahin Murës. Sa vjetë që je me madhe nga Rabia? Dy vjetë. Kati që i ki jash bykëm dhe, dy vjetë e madhe jem dhe. Dy vjetë. Koha vetëm i kishte plurosur me velon e verdh, fotot e dokumentat e Shahin Murës dhe pasardhësve të tij në Turqi. Tashmë, porosia ishte plotësuar. Gjaku ishte bashkuar. Pak përpara se të binte nata, kishim dhe një merak të fundit. Të shihnim varin ku prehej trupi i Shahin Murës dhe i bashkëshortes së tij, Selime. Të jetë të lodhur, por dhe të kënaqur, lëmbrapa zonguldakun,